Live. Čeká. Šudíme. Časujte. Jak jsem právě modding. Ce o ce clipa asta m-o dat? Dilan. Ce o like ad des. Ce ce pentru un girat. O mon chiar că. Chiar iam că mă. Un cafe o flambe m-o dren. Asta nu întoarne. Oia scăpie de tine 10-a. Tine 10-a? Nu tine 10-a ca oa. Nu tine 10-a ca oa. Ce da? Joining the online swim chat on the other. Jest to ku Tomsa. On jako serwer ten. Ja mam mój. Co są wy to? To co? Poskrujte ovo. Vlad, ty kozdan. Kozdan biliona. Kozdan Пашуя не табовать. Вечер вам чат обед. Петар. Тайм-аут, но тогда что там найсем? Hyper Lopez. Son, James. He's a good kid. Alpha Base is still. Stavte podle mě nebo šum. Merru getar.
pas çifşa mudur koy. Bu yakış şirak çöre sokak derim ne teşit edilen. Otlayı ziyah otu karlıyca kaskak şu sokak derim yok ki. Bu da şu karaktere geçiydi ne kıstırayım çö. O dikos kaka ne modern tiyatr valla on şu şabbayı kapar şahalı on. Şun beyga. Ya kaçı erab nitel. Çö o metanım kalan. Ve bayın ikisi new çüş mesan. Bahi ESC Aş bak ona respawn. Tarzıcık ona new on, online ve send new. O gente, o şükür be, şükür bak be. Çıdaştın kal, götüre ne. If that's our standard for goodness, no wonder this country's screwed. Fal. Shigogam. Adeno bi se ka mutsa ke pe pora. Na det ke na mutsa bir. Po na adeno ma shetse ke na shifa. Gata. Gata. Po de shi san gata ma mush pora. E chu. Hen gata te. Hen online Allah. I don't have any damage to say. Ha. Aden chu. Chu fa po si bir. Ma, të e move i buni dhe tre kotër. Që? Që pëta shkri? Së radhjem, ma. Në ashtë. Shkoli dhe, dhe se din username, në trolla njeri. Deret. Tje i këna shti mu e të zatë. Djekin ashti pole fulla. Së përdina me nëllë, së përdina me nëllë këtë dare. O hëda dhe shtashtë e... Shtashtë të mushëm ty. Në është këna më qitë pole në më tukë. O bir, o bir, a ty më qyë, po t'al ketë me. Jo, jo, qëfarte? Po, për fi ketë vëlloj për instalinë në të rgurë në shtu. O jo, për vetë njerë, adë vesh pake në birë, është dejtë e mushëm pole dhe t'ane delë, a ne? O jo, burë se po fërcaj vëlloj. Ha, dade, o maj më nëtë. Hinen veç pakve lollum. Hinen veç pakve lollum. E veç pakve. E, se da gjente valoj pëllun. Por shta më se fshi. Më se fshi e. Që e vete, kalp dhe në vaj. Më ma voni që të jam vipune po shoj pak ta në vilu. Te lilje. Ha? Te lilje. Rolla, zdi, veç. Shto tha. Këtar. Hadin pushën pak, ha? Hadin të në? Pëtë jam. Vale, ta është e është e manë. Bëj teleportet të birë, isho lasëm që të petë. Kuj është? Anan. Anan. Anë musë më qëtë. A pëtëm rë kje rë full në retë. Se? Jebe si, o bir veç hajt pak nja 5 minuta dhe i përri veloj nga dhe e këmë e pëshia. Dhe është dit mu shumë porë, pa vëdin. Nga shta nja 10 minuta ose o... E ja. Qa të ja është bërë. Shë nejtë. Hajtë, së ashti. Loading ja, bërë ta... A me bona gjojnë të tjelë të tjelë. Këtë që nështë të bjën kjo vetë në server atë, në ma mirë. Në i hinë atë online. Tu. Ta është ditë. Amok. Vëdërën, qërë që i ki vesh në, vesh që se i vetë në server, ose ki pak vetë, ta i në natë. Këtë të të me këshilo burë të më. Më në është me si të gëllë kotër shënë. Me muda. Me muda po, a kështë të të për shkamë liu. A ona më më shit. Çeta. Stas, dhe këtë. Ai çite ama obi. Çysh? A më nuk më çite më ma jap mund tani. Po zdi, çfarë ka bë? Se nuk më nësh më ru nga rrot. Ja. Po zdi.
komplet yere kadar tül fazla. Şu sapoğunu falan alalım. Mehmet Bey depozit. Çıkılmıştan ya 4 milyon. Ya kaç var depozit? Pa. Şunlara kaç yıl? Përshamosh do plëm që e gjuj në red Karloshit dëse na i sen qëtë pore na përtuk Përshamosh gjuj minigun full apë edhe në kështë të kitë full diqë Kuna? Pasha rollin Qështë ta kamë ta yth si tesh Mobe? Qështë ta bëjt tan kërja dhe tek Qështë të nane nane Këm gjuj ka fërë me mërti E me drapën Që të bove? Kërse vishë të beqo të weapon Në reload Ueve Kërëve Kërëve X Sem tren Po që shkru me zrash Qërë në shkru temen Gjidu A burë po dalë po salovë se po vënë është tomë vëllë që ja da Preta vëllë preta la ilë Që në gotë i zashtë të ilë Ajë dhe veç e pak ti ti më shumë të pore tani bëq a dush dhe shë të ilë A dusha ma dhe gjenë të pelu po ta shifra të ilë Va që ka jave për të nojtën ave gëtohëm pelu në mundë për më lutë për të nojtë Po pritej Gëtohëm së pëdin me lua të ishe Po dhe Po ke qep me krymi si tjo në si sena O heq o vlasë, heq Kolla, kjo fart Së goja që shpët li vëtë sen Pse e shumë fort Vëll dhe jashtë të lidhja të dhe shumë Pa, ta më të kjoj në lo Po në edhe qa me vodë, po më gjuhët mi A shi të nëj sen Po? Qa ashtë? Në më gjilunit Nësë dikë është po kesh Kesh ka ja Olo e përse një va Fart kesh me si përpak Tëm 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 Oje mër Mërfi Baj në asë në gëtan Lido vë pishë bu Mërra për mërë U përta të gërë Në gjok shpejt A bëj në me qërë shpejt Jo, lese kombo Bëjnë, bëjnë Më ndër shpejtë, shka Që e bështë të po fordin të e bo, që të sen? Kështë që amë me traktër e la ile? Shdi, maj Së pas ka porë, sigurët A, jes, shkë ratë Nëse, shkë ka se mirë Vëjnë të jëna, që amë me bo? Që bëjnë, aj, ta që bëjnë Prekë zë Prekë zë Vëtë zë prekë Ta qëtë nëllë Abe se hina Abe se hina Fa që ma pak paska Ku nis Lëbë se hina hina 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 Lëbë se hina Rollojnë po me t'kallë t'i drejt S'po t'a ljubët se Po t'u t'a falon Rëshate, kuj Qa tërre Qërë kërë vipër në sekund, njo Zhërë, hajde, qu merë pore, merë Merë ishtë të kise Në dhe t'vim pore Kapi kejt, kejt, njek Kap Merë, për ta bëj edhe një sen motor forë të dire Vësh nga 3 me këkëm Drop më një 3 Ku i bir? A jenë të torës tash Që jenë për një kry Si qëtë nga i sen vësh preke e në tërë Se qëtë alert e di Njëmë këmë qëtë A? Alert Po dhe vësh preke e në tërë Edhe një sefer
Se shtoj i ban miliona. Kej qëta salin gëto, kej qëtoj kam bo gen. Ti, nere. Po t'ua. Po valoj, se shën i ban kurve shtë kry misione. Po, him be passive mode. Han, him passive mode. Bëhe passive mode bje, se kur gjuna veden nga te jet, myt. Qo ko ki këtë? Ku je? Ku t'ka qit? Qe po vinat e te? Hajde, merë. Gjuzi minigun. Vëshpër me një ven, na gjuj në porë ti. Nalë me një ven, hajde gjuzi dhe. Si që pa lërë kallë dhe dhe, se do t'mon olë. A prej gën tërë? Po. Ashtë, okej, presë që ashtë. Hajde. Apet. Po dhe vesh qatë që shtë të tënkohen. Kryta. Erë mështë shkojnë hëqë. Kryta noli këto busën që vëtë jam kryt. La erë. La erë. La dhe mështë i speciasën kryt hëqë vesh me këse bëjna. Mo i të më qitë të bjerë. Jo e nolë. Vesh në mlerë i gëndë. Sot më bërë të që anë gëndë. Të shru me ato. Mlerë. Okej, okej dhe. Soj bone. Soj bone. Prekë e i së të tërë. Prekë e okej. Tërështë me 17.000. Okej, hadë gjuj gjuj dilen mësh. Gjuj dilen që qësë dhe kjera? Dhe gjuj, qësë. Dhe gjuj, qësë. Ua. Që kjerë? Vesh më lehet pore. Gjerë. Tesh më buzë të ditë. Opa, më lehet. O, më lehet. Më të rosë shto një të raole, në rritë gjuhë të ketë. Gjoj! Aler, të mytë i alerte, a? Okej, qështë në fillem o përdojnë ta tesh? Mledhe njërë. Sta qëtë aler bëjnë. Bollë ve bollë që jam o bollë aqë. Qështë bollë o përdojnë. Njerëzë dhe dhe dhe, disë në kanoj be. Dy urë është të ishë në drëbë, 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 drëbë. Tosh? Pa shalon që së... Ti treve, ti pesve, dhejnë ti të mdojër në kanë mojtë. Pak ma erë kënë adorë me tësë, në diskërdi në konë. Në shqiptohë gjak në bo 4 milion. Ba i dhe. Pa shërë, pa. Edhe i ka arxu se shqiptohër mo. Mlev, mlev, es. O, aler, të obur, aler. Të të falejo në shluporet, të e si kopë. Dëmë qita lem ashëm. Dëmë qita lem ashëm. Përët. Eftit. Eshka 2500 asë më dëfë me qitë në ashëma. Po që shtëra më t'i merë full. 2500 i kovesh një kese. Aaaa. Vesh një akëm të. Po Allah Allah. Ata yse. Gëm tashe. Gëm. Nalu njerë. Mljave dhe shtu dhe të bërë. Gëm. Preke shë gjithën e nolët. Shko në internet. Po. Shko të interneti ato push që në mes. Kitë push në mes. Po. Ta në shkoj kitë mes ato money and service. Dhe shka ashtë. Dhe shko kitë në fund. Kliko që ato është kërkejnë të front, e ki me i zbongë. Preka, majnë mënu, edhe e bënë depozit. Edhe i depozit. E prej këtë fundën, depozit kitë porët që aki, i qatë bongë.
E bone? Të shkejt bon. Po? Hajde dhe ta hlja, vale. Depozit të iruna, vedem bonk. O, mo, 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 pëtëll, më sëmë gjujnë. Jo, hopën GTA, hopën GTA. A przecież mam dżun mu wier pak się ja gans tyle lepiej spread. Arar, alert. Alert ja? Alert ja? Po bur, po, po mbile się, arar. Marat, czy to do pak. Pret pak, hajde shkuj na me në event tjetër, hajde një akëm. Hadi bëm cilën kërbëdan. Hadi bëm cilën kërbëdan. Hadi bëm të shkë, hadi. Ta që bëm unë e të bazë, bilion e me një vetë. Na në shtashtë të poqërin atë pak nina. Ka fundi të këto ishë dhe. Policia, o këgan të më një policia, o birë. Që që? Që? Gjim lër. Që me snipe? Kosh mi ka me snipe? Kosh mi ka me snipe? A, dhe shtasht e shtë. E, dhe i kip e tu. Nere të këshire dhe shpak shtë? Merë të pori. Dhe dhe shpak. Dhe shpak. A te posta? Pal. Ča se? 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 Mo bër mo në në tablo. Pa, këmë pasë vë mëtë është. Ča të e kitë e kompë? Ča ka qitë? Oh, për me zvejde. Bëllo, o më që sen, vësh pore vlo, e që pore. Të në rritje vësh pore, ko qem. Bëllo, birë, bëllo, apo luna naj sen, migro, naj varkira, naj sen, se po përtej, birë. Jo, jo. Hadë mision, apo dën. Po se e pore. Qërë për luna naj sen. Ani, bëllë e depozit apet, gëllë, të farë. Okej, vësh pëta bëj kështës. Okej, vësh pëta bëj kështës. Ardin, tu e jes me mor pore. Tu e, që shi tu e, që shi të lu, mërë pore. Që, drap hajde. A përshë, në kujki, hajde. Të ma një kërë. F8. Edhe shkujna që të. Sport, hajde. Që, stop e ma. Hajde. Ku po do me shku, lejna e që spajnë. Bukesh. Ate në gjithëm këtë nalë. E ko përshërni? Më në qëllë jam. Se pilem porët në truk birë? Po se e i në kjarë e i jam. E i në kjarë. Si që është pikjerë? Që përshemë o pikjerë? A i morë? A i të i morë. A i të i morë. Pa. Jo, si nevoj me njëk, vesh vrime një ven, alo? Qa, pësha? Vinë mi kry ven. Hajde, hëp. Kaj, ku përshka në pritë në? Te i altë janë përshkesh. Te i altë janë përshkesh, ashtë. Pa qaj... Qa të... E buen abir kërë mësë policia mësë më mësi. Hajde shte. Wow, dyna në bënalë. Hake, hake me njerë. Mo, ote. Ull, ullë me i, hërë në rëtë. Ull, ullë me i, hërë në rëtë. Këtë të rëtë, mënë. Fes mi jeti morsa, ka fes mi. A mo ta se qështë të si që më prosit, dva në...
Pëtë tja bëj edhe në drëp. Ma, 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 ma. Mos levrit se dhe tina ka drukum. Mos levrit të të gen, të në rrit. Veshin që të ndje. Vi po shalos së më duhet të burë, shumë palizit që janon. A do dhe shti mu shumë a dëpore në re, të dhe ta në himna shën tjetër. Preqatë, që? A do shtashtë. Dhe shti mu shumë një armira vëden. Vu, ku, ku. Eget. Alo, shpa ki, hin telefon bro. Hin telefon atë në loj. I më thua valë të kotër, i më thua valë të kotër. Pisi. Ma na e se rruë, në rruë, në dhe kështë. Zdi që shë të kjuët të bi. Jo, jo, alës ma shka dollë. Baj e dhe pas dhe të porët si marë. Jo, ka dollë. Baj porët. Jo, mu, ma shë. Ullën ke. Po ullën ke. Po në rrët. Po një dhe pëzër. Ja boma. Sot të përë bënë në ketë? Sot të përë bënë në ketë? 2 milion. 2 milion. Kuhu, hajtë më njëra. Ej, fimi, ja. Oke, oke. Ne i sa ju në që të në diskërë për rive që për figë të omë. Të këqëra ju në të njërë se mërë. Ku me hi me fio burë. Ku me hi me fio burë. Kontrol banal. Kontrol panel, programs. GTA. Dylan lëpë një match. A ti që në qaj, që pa të emrin? Hen, haj. Të në këgaj. Ta në që maj vaj. Haj. Së me hi se gjojnë të në këgaj të ju. Të hi? O, si akë në qoj vaj. Të hi? Aha. Aha, oke. Hen, haj të pëj. Oh, man. Oh, good.
Jo, ne thash. Kështë top e të të top. A dhe më dhe në më dhe. Matis ma lutë së gërë. Mira. Fol. Fol në rrët. Jeste fol. Ha, përmën. Shpo maj t'u. Dhe shka një, se bëjmë një t'a vëdhen. Qysh? Pa bëjmë mërt. Ta një se t'u kipsh. A dhe s'pa mërë fol t'na e sa fol janë. Dylan. Dej. Edoard, a jine tëne? Përbret Allah, përse një ma qi dëqi e full. Nëse 7 vete. So vete a ma të kësi mu me full kështë. Që do një, ne? Në është të lemej.
Mo be? Mobil. Paska pre vás, ešte ja budem maximum. Škrtečka, kde kumeško. Škrte na nie teater, bier. Bir, mete çat o, çat var sana çeşmana. Çimanır. O veç mu mi kto dür çel? Dişin onu snipe atina. Pronorit. Dickhead! As much! Hey Einstein! Mo be se porta pa t'japëm? A ta čiva mudra. Kuk je, bre? Če? Dubli. Port në kanë metë mërëna. Ku pëtë cilë e bëshkujna? Shkaj, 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 Geschmack, geschmack. Mobil muss ihm hört. Fuck, ja, bei.
që se të shikan emrat. Vesh pak bir El Zen Zen Jona Këto arë hënë të ajë grupi jam? Këto? Invite people, copy. Good. Ah, mudrën. Kalzaja bir YouTube-ën tam. Sun qiti. Kalzaj e vë YouTube në tem. Gua dhe mu më qitja dhe mu. Gua dhe mu më qitja dhe mu. Në në shka. Në në shka. Në në shka. Në në shka. Kumë në shka të. Në në shka. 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 He's a good kid. A good kid. Ma ljo pëse kësko. Leve lo mësë është në kalë qërë eftë. O vlo, lësho skrinin.
Aminia? İyi Aminia? Baba. Yoka iyi mu başka iyi onlar. Yoka iyi mu başka iyi onlar. Şu mute. Shut up, that's such a call of mute. Shut up, that's such a muting. That's such a muting. Cash rule up on me. Cash rule up on me. Why is it muting of law? That's my favorite shit moment. Hinda ya mi full of us, man. O full of them, soiki. Bema mirë që i ki fullo nuk... A, da dhe të nëse, është kotër këtë. Lili, hente jam e nësë masë është me mirë, ma shumë vetë me mirë. Jo, jo. Haj. A mor që na vinë këtë shkom. Shkruju ti. Kush dhe mozja, haj dhe ne... Bër, qa të lejnë a i takë e ma nëjë sen. Dhe. Të hijem, të bo gjenë. Qëta shtë të këtëjnë anë? Pas ka dorë në dorë këtë që kërë. A të ardhën dilem? Ha? A të ardhën dilem? Hem bir tek ya. Bak. Hem de player list. Kusta point list. Player list. Kusta point list. Kamalı mı J2 nasa? FD player list. FD. All players met kadir. Ha? Click out for an ASAP. Ha? Çok ya. Çok ya. Ama iyisi bir tek tur. Во! Ви е хал нещо. Получайте в ОБА. Причастни кар. Мобел Дилян. Се елташ. Скафив. Скафив. Ме му изнаджи Бектон. Ме му изнаджи Бектон. Чуш. Гаведен. Të të me hi në mob, a bëdin, mës me hi në mob fish, vish me hi këtë më një më këtë bërë. Adin, a qashtu e t'ja bo me isë të të. Bek t'o që përshambull adin, përshambull kërë shkurit e shka ka bim. Aha, me këto që e pshina. Nalë? Pulla. Une isë të cep rekë shamë fake e pe fillimit. Klima me nëj që fërë, o që këtë fukë kërë. Që dilem, full. Përëdër është të lasë e këpunit, mash pëjë më së naik. Eken, eken, eken. Ku për është jena? A? Tu ju stop, anë e sen. Ma me shi. Nu i hine. Gjë, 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 Kur dalë sa, të më lejë.
se din që ajen sigurt. Wow, hot. Mos e toj milionë të kanën. Ti çaj bune? Çaj bune. Ja mus, unë mus mate si vita. Unë është e prej kaj. Që vup, e. Nare shke bete marë. Mani. Shme bo mos më më flu policia e? Shme bo mos më më flu policia e? Pa? Shka... Pa? Vesh të gjej? Ku? Mos të policia kështë? Nos. Nos. Gjoshtë 7-0. 7-7. 9-5-7-7. 9-5-7-7. Vesh pak mirë. Hajde të ojnë vlo, pëllin vlo, hajde në reportin kakan. Po që u lo, meri kësa flajera, ta përshë që pojë lypin më orë. Cile typin, cile typin kërsh? Cile typin, cile typin kërsh kë? Së qërën jem të kë. 4 vejt atë në këshirë. Ku je? Që, të e mor që stopër shto hipo vlo. Zika është do ka veri. Qëra ja që? Kam bo dy la losëm që në komës. Kume dhe? Kaj i vodolla. Të të dyko është tjetër pas ka qitë. Sa të pushtet e ja? Sa po vesh ti marrë shta pusht, do qik tam. Fylle typin, vesh tu i hypnë. Shko i te, se ti ish atë. G, E, T. Qysh ma shku? Get? N. Get? Ku je? Ku je? Ku je da Dylan? Që ku ka?
Я понял, сэп. Я боялся на меня дропи ноль. Сэр, лист, а мы его бог олли. Слышишь, когда удушка. Про ух, дроп. Ты дроп на хон. Ты дроп, а ты как он, а чё? Ты чё мани пет дроп, чаш кё? Мы дроп сына. Что? Ома дроба бил, один час я не мог палить, если дропша. Ага. Ага. Тепка. Ома порта тепка. Я усабла. Давайте скриншот, аж на костя дроб, да можно мор порта на костя дроб. Не мая бонус об. Че си гамбо? Не он е. Как е? Арайт, кул го. Чао, бо, та на ньо. Yeah, you have to stop. Yeah, yeah. Okay. Okay. Let's park the muscle. Yeah, bro, you have to stop, bro. I'll come on. I'll pick you up, just stop. Let's click one button. Jag målar laptopen på mig att shoot through. Sen är jag för två. Allt smashing är full. Okej. Fuck. Abonnen Dylan? Yo, I borrowed just 7, then I'll get you money. Just get my car, I'm right next to you. Vi har inte på oss att jag har dig. Så bara en sak. Okej. Så då kan jag. Jag har gått på sig. Så blir det till det kan jag. Men det tycker jag. Kristina har inte dött på det. Så då får man ju en olje. Så här får man en olje och ett tag. Men jag missar på det. Du vill ta bara subscribe så att du kan droppa mig. I thought I had. Katar watching Wiki. Du stas. Te, jag vann. Ja, hon är skam account. Chat watching. Vem är? Ja, chat.
Yo, that's just chat, so let's come back home. Stop. And to get more money. Yeah, Bona. No, me subscribe no more money. Chciałem zacząć gdzieś i 2 minuty, ale to ale czas i kawę. Yes. Sega will send us a starting gun. Get out. What? I need that almost to wish this a start to love it. Se të arë këmë ditë o po në një tu i kaldisë që më ka orë hake edhe që të aftatë të bëjë tu i dikush e ka nështë e ka i dikush e bëjë këta po për bo tu i tre veta jena jenë tre a kotër së di tre jenë tu i tre sygët dhe të nërë sot ka nërë dhe sa një abuna hajtë edhe në I'm done with you. So, I'm back, okay. Cheers, though. Oni drugi moni këta më nishëm. Ta si ki shtar dilan? Ta si ki shtar dilan? Ta gëmbo? Ta gëmbo? Ku jë dhe... Qështë të? Qështë të? Qështë? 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 Zacznijcie bez czytura. No my idę. Czekę boka kę. Boj moderator odeczy dwa. Boj moderator odeczy dwa. Pytanie je kupon całego dole. To tak opie linki nasi. Që e linkin bërë kape e linkin që dhe këtë dhe të sërgoja. Pa ku me që i të sërgoja? Bërë shirë të sërgoja. Që gjosht të bënëm. Nëse të sërgoja. Që po të qaj Roberto? Ku me qitë? Aha, që kë është? Ku me qitë Robert? Public shota? Ku me qitë sërgoja? Musha... Qështë, vësha, vësha.
Yeah, G, I'm coming, chill out. Što to bana? Tuylete boyk edmenle tut geçen. Niye? Hadi ben yiyeyim, hiç bak. The hell? Yo, Bore. Boş, come here. Чего я на кипак мут? Чего папа читал? Чего Юлия? Чего просто Юби? Чего вообще? Чего вообще? Cool, thanks. Wait, which one were you? Alright, cool. Чего папа? Эй, что? Что по камере? Эй, что? Что по камере? Я то. Which one were you? Who are you? Yeah. Амура? Чку и бишим до года габо. Are you still getting money? И борш, або. Че таш ирда морс? Че таш ирда морс? Мари, буши дана, Гетен, и брош. Ахе, чупак. Bush, get. Just yeah. Yeah, I'm next to you. Say that, so it's fine. Get out. Malo. Bush. Skip brush. Tu chapai kollo. Listen, I'm so well in here that my weapon is not really like. Nered, pomáte, ať. Čo ještě? O, kde je taký cigur, který lejt? Stába, já mám, což ty s koma chaun. Tu jde typčku, i borš. Tad dvačím, dělám. Non vačím. Na peršáčuš. Dej za dělioni. Tu jde typin Allah. Tell your friend to get in the car. Get. Oh, you wanna go back to the island? Cool. Come, go in. Go in. Go here. What did they hear, Dana? Lejdem shujtje. Gjofta petër anë kom. Lesin po vitet ti. Ka shkorta. Kuj le ata kjert. Kjerë kja? Kjerë kja? Kjerë kja? Kjerë kjerë kja? Hyvnisht të. Hyvnisht të. Tire në dem. Për ta gjej që ato apirë për mësë për ta si policia. Gjej kjerë. O që e gjeni arkirë, në e që shkëm në e ka tjetë për në. Vështë të shkëtë që ka shukë. Okej, e gjej të abirë. Që vështë një të kanë. Vështë të shkëtë që ka shukë. Shkruva anë, në rëpëse ma kitë që qëmë shkëtë. A në vështë përnë atë përnë më smëtorë pëllitja. F-date, shkë self-options. Self-options. Qërë? Tane Gjeje, never wanted. Never wanted. Në evë era. Era. Në evë era. Wanted. Okej. Mirë, është padin që të kjerë në mavë? Ku vishë, saj ke bo qëtë? Që të kjerë në mavë? Shaker në mërë. Uaj të qitë mo. Kaj se mire, sva pruna gjestik bëdollë që kësë pëmë bënë? Në vëna më pëmë nëllë të në. Se mërë. Uaj më lej. Uhë të tani në të në. Gjash dhërë asë. Hadë, hadë. A qitë a bëdollë? Po, në valë se qitë a.
Most maçat. Veç kısa. Veç kısa. Kaglıç. Ona kum. Tük tası, tük kaglıç. Bu telefon diyor. Kaglıç. Tük kaglıç. Şuha betsilli yaşta oldu. Şuha military. Bu tek yarat. Hep orada tanı. Military. Tük. Ortaş et şaştan mı? Oldu abi. Ha? Nalo. Çıkabotu be. Gatı. Koş. Milyon ya bu. Sağ spor yok. Bu Angliyaz mı ne oldu ne? Okey. Ben. Hayır. Hadi ne? Lebe çiyan o dedir. Yo le diyor sıra bu sık. Bonalo. Bonalo soy toy mu? Soy. Ya. Dogo diye tamam bu. Çonaklaş, nesu? Nesu, Dilan. O preci Dilan. U, që të pigen? Dull, njën, hajtë, shkëm qëto. Të lesh ma pënë sëpë, se këpë dhëtë kujna. S'ki shqyë bërë. S'ki kujë blinë sprejnë. Më si drëpë kur kujna. Mama. Lady jo. Pa ta kam bo kejt, bërë më duket. Mësja bërë, mësit që? Le të bënë sëpë. Do për këtyve tjeve bishet. Ali. Sa shte të bon 3 dhe i me këtina? Shmerkaj që me morë. Drop e di qatina në shkipi drobe. Qire qëta bjerë? O, aman. Qa pëtër? O, vlo. Po, thuj sëp, se pëta shiat non. Fylle ty bin këta tjerë. Sorry. Vallahi vallahi taça yan tek şu bir tüzün. Spanish açık. Şöyle gel ve çıkar. Çöde çöde naika çöde. Bu preto losi. Kan kaza kuma prek. Bu sele beledin. Oy grok. Eş bak hadi dolun pikerret. Del pikerret. Ha? I'll come and pick you up in a minute. Del pick here, da, për shveqat... Qëta shta? Mere vesh një kjer në 4 vit, a bërë shpët që në ma. Na, lëku me, që kjo. Që shtë. Ofraj. Estrogen. Ha, da, dhe shpesh të, he. Vesh pak të shkyllej dhe të më në më jitë. Vesh ek, vesh ek, dhe ek. Prek e pasin. Preto vëllot që këta këna me morë. Preto vëllot që këta këna me morë. O se në hip. Wait, one minute. Wait. Shka ja o bet, shka. Se di ku e. Lema që këta. Qëta. Shpak, graj, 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 shpak.
Graj, veç pak hyp të nalt. Po veç të hyp të nalt, veç hyp të nalt. Hajde, son hyp lidi. Ja bu na friz, mësme li brit mu. Ja. Po bi 5 vejta jen. Do dhe shto. Lëqu ta, qu, qu. O ke të qit, o të ju m'fall. Qish lojbe që ti nalë t'jen? Qo bir dhe shteve që këtë marrë dhe Qa to tjetër në cilë kemë Shka Hajt Skoli Lësantos Fylle fresh këtë tjetër Fylle fresh këtë tjetër Fylle fresh këtë tjetër Lady bus Omne, a kam ne. Jo. E ditë ma fruzo ja prej kje fe. Po thoi ju ju më si pret. Shtu me dropi, si ka hita kam. Pes milion për lirë për birë. Jo të ju, që mi bën të ju 22 që në të ju i mërë 5 milion. Jo, bëna. Këdemi. Ti bojnë e zë dva. Ja u puna kështë sa. Ti bojnë 5 milion me e ja pëmë veshtë ti bojnë ty. O ta shkruk va pe. Nëse të të cubo Pini se nëmve Kusë ka jetë ha? Vërë në ti kusë ka jetë Pi removed The sub, he removed the sub Edhe hera e parave fund të qipi trupi që ti lidrit. A ju ve dylan? Sve ti kësh je për të pasht se goja që kështë që lingën. Një shaki bëfë e dytur për në kryem. Një shaki këtë arit. Një shaki këtë arit. Të luqë të me këtë. Që më nëshë më abu së të mirë. Hajde dylan hyp. Hajde dylan hyp. Drop e mod, por, hyp për mas. Do dhe prake herë. Ma dhe vlosë për shka kjerë të kur. Ha si i vjë kësë kogjë. Që më nëshë më abu e... Tyle të lenë, vlosë, që di që më të. Bëj qëto që qëtë dojnë bëjtë. Matë me bëshë dojnë në? O, bëjtë që bëshë për në bëkat që kërë që kërë që kërë nullë këta. Që kërë amërën e vërtej që kërë? Di...
Elbasken. Un do kot kom lut so go. Elbasken çe mëlesh më bu so mir. Kom lut mal. Tu ja ke akelu. Tu ja ke akelu. Ja vlo. So go mal binen. Ait nin. Nin ait nin. Das tash po. Tudi. Shqip të orqysh më shmi buen e mëll. Qa po blokon dhe qëtë pje rapë, pak që të të bloku. Po ka të e. Shka për dikën? Qa? O, këti, e atë që e rep. O, atë që e. Alla qive, mutrën ja ke qi. Kosh dhe i ke? Ledi. Edhe. Jo ledi. Jo ledi dhe i ke? Jo ledi vëlla pu pu. Qe o e cme për me breta vëlla. O mu pa qe qëtë nalte zhvallohen. Ty të bëna së bej. Gjë së bëhen. Që i thujnë? Mëd. Në shpa, s'ku di shpa bërë. Ua, pret, o e let, pret, Allah, pret, që i arep. Kushe ka fosht që ti dhe i dilen falje? Be! Aj bo be! Ta qish ka nëmë në hajt. A le dhërën dhëtë? A le dhërën dhëtë? Nalë mi që të të. Dhëna? Jo be. Sholat që në bajt? E kom bo specific kush kori unë këtë në mytë. E që të opret si më të e bëjnë e fërsanë. A dhe bëjnë. Kja së të vejtë mirë, po shaloj me blokinë atë e. Ski peng. Jo, jo, për edhe blokinë atë e. Elbajs, a ke lune arë me Albin Goshen, a po e këta? Me Albin Goshen të sëgo. Thëtë zë për mërë, hajtë s'ko lidi. Po, pas ka ljubir. Me edhe... Me mu ke lu. Edhe... Po dhe me mua, dhe që lutëm atere me arvanitin e me këta. Edhe në... Edhe një që të jim kona? Jëtë të që konë, jim konë në arvanitin... Me arvanitin, me këto pas ke lu. Bëfë pik të dur për një kry. Getar. Getar e kamrën. Bëfë të dur për një kry. Se nëzo... Në deskart, jem admon. Në Allah s'ka di. Në në kështë i gen njëke. Në shpak, se unë jo këtë në shqip gen njëke da të fërë. Një bëfë të shka. Kjo gen njëke. Pa dhe që është të bëfë dydur për në kry. Bëfë pik dydur për në kry e ko. Ma gëni të përfa i me Shqip Gaming. Shtë në me dhe mutërë. Shtë në. Që më në shëllbajs më abusë së bërë. Në këtë albin në bërë. Në këpër për di me ty kom lutë që ta bëshin nëbë. Qa stilë në mirë këtë sëgona? Për sëgës lutë dollo. Qërë qëta këtarë? Pa mos më drep me mu... Pore, ej! Kushe të ndrup e pore? Këtarë pa e qëtë të ne? Please take me back... Ah, unë bët... Po thet... Ah, unë bët kesh atë... Qështë të ta bëjsh në se edhe në slyshe mirë? Kushe të mjebe pore? Me dume...
Na do me... Nale veç pak mikrofonin edhe... Mikrofonin tënë, që përton, desktop të OBS-i, nale të dyja, veç folim diçka. Veç pak ne t'jam sështë. Nale! E mire s'esht. Oh, error, më qiti. Atë qiti t'jo? Atë qiti këtër? Për muten t'atë qifre. Ja. Atë qenë t'onë. Ja, I'll be back. Robert. James, he's a good kid. He's a good kid? A good kid. Why? Does he help the fucking poor? No. He sits on his ass all day. That's it. Shushing calls beer. Smoking dope and jerking off while he plays that fucking game. Spoiler, baby. Join game. Ti bën e skëm se dija ko kë. Që të ves. Oh, no, scum city with that crap. Obi, amo, kës po do me bon qështë.
kurva bije baš, a ne bojeć što si nešto. A te kome dić, a bih koki, a ki aktiva ski, kome dić ko? Aj kao zove, on će kadr te kotr, ti ne tjena. A kadr te kotr, pa ni ne hef, a ti sveći pes muja, če se sveće, če se sveće s kombo live. Če pes muja, a liži. E de ta, ka ni ka aktiva bije, se do kadr še nekom suba, po ka ni ke. Elba o se aki ja se pregadao. Ma posa të shumë më organizit me lupë, zi a i bën GeForce Now? Ja, GeForce. Bën o gënë në GeForce Now gëtoja? Do, mëre? Më shqyna sa të qëjnë a njomeli. Ani, bësh nësh. Në shqyna sa të qëjnë a njomeli usht nësh. Ani, bërë kërdu. Më ditë sot do me instalu, si e ki internet e mirë. Shush, ka shush live, di që më shme shtu nga një bëden. Me mojt lojve në bilje qëtë. O, ku ku, a, që atje a ljo jeni, a? Që shto gëtar? Ajte po? Që, so mina i kom dur? A? Se kam ato? Një e vgeni dhe do të sënë që javash në rritë, ta i s'pëllun, mo. Kërna, son, a ti internet e mirë dhe? A të isha birën në që jam, a një akonë, son e të shtia dhe në të bera, sanë të tu. Jo, në s'po, du me kullë, o birë, se abden, që që shpalli dhe në që si një heq, që më tonë. O në s'pëllun, du shumë për te, o birë. Janë në zëtë vaqin me në bo, se abden, aktivan janë në zëtë vetë. Po lupion e shumë. Në të që fëse të kalde dhile në aferëve, që fëse të dhejza në esen ja që nëjske. Pasha, lojnë shtëpa. Pasha, lojnë shtëpa. Edhe mund ka që këgja skina, të edhin edhe. Aja, bërja, jesë mali, jema bajis. Po të të veç, të në vla, kina i grëpa në shuk. Të ki i shuk, vla. Qënë mjohën e vesh ka hish? Pa, mojnë veç. Pa, mojnë. Prec e rellu dhe nga me bujt për pleter. Se jam në që i mujt për pleter për gjithë në porë. Që? A, mirë! Ova. Gëdoj dhe apel. A, është online apet? A, është online apet? Agunë gë... O... O... A që lëtë më pra në frejtë për mod, aj? Qish? Nere lëtë një sënë në ti besës... Që te prëvej me shto? Që fa pesurin që gjithë granoda? A shkruj... Të ja e pra në frejtë... Të rëtë ljubë të oqë që dënë për shamë... Mërë shumë... Mërë shumë... Porë, të ju ja smerë banë asë të dhejsh... Jo, mërë banë... Aj, smerë në mi qitë... Qicët. Na fu, na, shta ajo. Na fu, na, shta ajo. Kështë kep? Reload në shnarë që shkejta. Reload në shnarë që shkejta. Pa të s'ki qa karin gono, no? Ma ljuta, kështë qëshim ka momi. Pek të qenë një i me ka qjarë e ding. Se kjo pëtë me po? Kërë bëj isi. Na e... Kusho be qajba e live si qa pëtu? Elba Sting. Budol. Elb A.S. King bir. Njështë njështë. I që ka tërshin të i prezerejtë. Oja, po qi. O, që shkej, kam pash alon. Po thët kjo birë, e baji se a kesh atë të qaj për dë dur, përfe dë dur për një gri. O, kam një allo. Nëjse ti më në shmeni.
Shtote ama në një tjetër. Edhe një tjetër. Shtote ama në një tjetër. Po thët. Po të da, më nëshmë më apë në një bëllje. Qëta është vej bjen? Shumë gjë ba. Po, të di që do me ljuh po njëherë për njëherë. A vëdhe se një e bash mirë. Shumë të tonë. Po, vlo, vesh pak, sa i pat po s'kej? Shumë pori, ja ke jatë 6 miliona, më dërgët ja ke bodja, 4 miliona. Po, pa shu, alon, pa i nxën e në Rockstar, atje me këshirë sa pori i kosër ju. Këshira, këshira. Qëtash, sa i a japëm? Hashtën. Qënë jo drobi s'po pritajve, s'po pritaj se. A du se ju me shkom, po as me ndru për vërë. Osënë edhe me munu s'mana është pa pëtën se e me këtë, po njëherë. A pëtën, njëherë jo. Ta një kështë kjumë që po bojnë. Games, friends, apo ku kanë? Koshët Skip King. Se këm pas këta birë, se këm. Këtarë. Në se këm. Këm mu më shkryti në diskat. O në njëherë së majë dhe ti, që po të jam. Epix Games. Të me pëmër mërë bana me i sen, ta një skime së. Albo i një shkë i të Albo. Bëj e vërë këto më të t'i ka shqipo. Për me anë bëj e pështë të bëmër pa. Për me anë bëj e pështë të bëmër pa. Për me anë bëj e pështë të Hej, hej. Këshyrëm të që po të elë. Që e për me vejtë të mërë. Ti bëj 1 milion. Plëfës ti bëj 1 milion. Drafë, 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 drafë. Po, fu. Merë, këtë mani ka rullo se shtë veni shumë pa të lidi. Kuj i mët. Hadë hëp në kuj. Gjeta. Të helë, që t'ja vete dite gjumë i kuj jasë. A, të kurëna? 4 milion e gjys jam pas në ebë. Që t'ja? Qish, kore. Poli bale. Pa dhe bëhëp në? I bjën e nal. Merë një bërë. 7 vjerë së këshirë kërë kërsh likes. A të është të lefa. Së bënë së qjerët. Aha, falem e. Bona mara, unë e fa. Real! Së edhe këtë me luj. A dhe te, pas ke bërë. Haj, graj në ka vlo. Pre të ullë dhe t'i pëshke. Eshtë teme për ma qëtë. Po, eshtë tonë për ta qëtë. Nësi pëse. Që e e mire, edhe Alba i si pjaqet, ke që këtë titull se për të një Steamin të rrugë ban. Jo, besë e Steamin së në ta fut ban. Jo, së. Tre. Shtim. Ti. Këtë të disë në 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 në
për dje. Falem më për dje. Mjerë la këtë ardhje. Qabë thu gëmë net? Qabë thu gëmë net? Qesh i Arqovës. Aja anë. Aja anë. Poli pale 4000 lem t'i kënaja. O se është laj laj. Qesh. Jo po. Kë. Leta jenë laj ti. Jo së bërë. A jenë një kërë. Bleta kjerë. Po anë i shëti kjerët e i mërë porë të petë. Sëmërë në të do pa qësë. Mos kërënë që ta pa qësë po dhërë. Me ba isi. Ja, mire koti që në mënë. Jabe që fati, jo, jo. Që të kam bolë, që të kam bolë. Po. Me, veç pak, që në duhe nga Superman. Ne, mire. Unë një nëjë, Superman, këtë nëjë. Qa vo? Që kur vi pu, që ma lovi në hëtë. Që ma lovi? Unha. Unha. Në veç pak. O s'ti qështët në qipar a shumë të në kontrolerët. Ma fë. O në kontrolerët. Me tre kanë që provo. Me tre kanë që provo. A që s'ka një. Me tre kanë që në do shumë dhe lej paske po. Dhe në me ndrejt që t'kar dhe lej. Që jatë mërë dure në mësë. Sot të bëna falike. Ua, hajde hep. Apo hip t'i kështë dhe. Si, isë më t'i këtë ko. Qe, qe, vesh pak pro. Qe, vlo, pore, vesh rrë një ven, ljup. Rojën porë, do. Kom zakan dhe mu të i gjallë. Më thonë ku më shkën vetë, keqërë e nëmë djata, më shkën rrët ashtë ku më shkën. Ka glitë që me gjestit. Rët. Që jam e fortunatin e nëmës? Ma vëni. Që së përmë të nëmë, e dhe njërë. Vesh pak. Mama, shpej për dhe në. Vesh pak. Gjitar. Gjitar. Fal bje. Gjitar. Me t'i bërë në 200 subaj, shfara konti jati. Shfara konti dillen. Shfara konti dillen. Kujna. Më t'i bërë 200 subaj. Më t'i bërë 200 subaj. Steam, Fortnite. Shfara bërë dhe dhe. Odi. Jam me gëto, jam me Fortnite. Që dhe në gëto, tjetë në? Në këto t'japë në. A? A, me stima? Me stima. A, me stima? O, Bodol, kësë personal zvejtë në bëmdo këtë të doshë. Personal tonën geneta o kështë? Me lu. Po, diobi, një që sënë kësë. Kam asën, kam, edhe një e kam. Vesh, kur t'bi një gjere më t'a që këtë gift. Që të në dhash të ta bëj gift? Kur? Kur? Ja bëm një. Kshiri. A njerë për njerë mujna më të ebë një me lus? A njerë dhe mujnja. O! Qa kari kesh të bëbë, e? Invisible kari, jo. A pëtën, që? Shërë e lëbë, që të ashtë? Të bëj një qënë. A e i goti? A ka një kesh? Qësa? Po
vetë një ulo. Ku jam të qi? Sko mi me nëllë kjerën. Që kjerë qëtë, veç po glitchet kështë. Në në kishë të marë apë. Në kishë të marë apë. Përën këtë me... Ua, kej në në këtë lepë. Qajlë për... Hajë që në mërë të lepë. Hajde në kejtë. Hajde në kejtë. Të lëfinë. Hajnë këtë arse hitë të në kambi. Këshyre të në bërë. No, no, të dhe. Një këshyri për jabaj dhe që shajtë. I që i linë kënë kamas. Në jetë s'ko. Jo, fe. Hajda, jetë ullo. Lejtë se përda. Kur? Lejtë se përda. Ja, rëqët e banka. Ja, rëqët e banka. Jo, qas më qëtë në, më ka glitch. Së më të gëtë jam kësëne. Invisible. Në i glitchën jashtë. Jo, glitchë jam, mëne. Mëne special karakterin të. Se me... Se mas first person. A, dhe mu më glitchë. Qa sërë se të mi qitë për shalom. E për të glitchë, e për të bëjtë. O, fërkir, e, e, ta vjela so. Se dikoj, na, është është. Holy fuck! Am I in some drama? Nick, sir, I'll cheat on mother. Shpovën kjerë një dhënjës. Jo e nga me qica i nga ndrëvë për mbërë, ama. Aja, që jo më dhërë? Mire kemi shku bëst me aeroplan, mja qire. Del pe kjerë, ta qe, qe, qe panaj. Ua, del pe kjerë, të... Mi që ma qitë në nga. Ua, koli! Me qi o se me me kjerën këpëtër. Se... Mira, me qëtë. O, shkëtë, aj. O, shkëtë, ullo, shkë. Shkë në pëtë cëmë. Ku ma shku? Se në helikopter këmë. O, në dhe përta. Ku jam? Me në helikopter këmë gjanë shumë vejta. Hajde, bro, kullë. Hajde, bro, kullë. Hajde, bro, kullë. O, sësht first person. Më ka glitch karakteri. Hepne.
ulozi 100 boxa. Ty bre ty bre. Ne hibete? Če? Këtët minë zënë, minë zënë plët veta. Që që pi për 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 A një të? A më të lejmë kërë? Gje Për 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 Të të që mëne të që rëllë vëdollë Aaaa Ja që Ua bja bre? Bre? Që soj në për... Këll bëj se bicat e juve që fjo vinë për mazve që për pare. Mo, aj, kjo! Por trolja... Këtë në shkën një, së në e... Nalli shtu dok më në ishtë shtu, nalli. Qine ta shtë nëllë? Ua, lep t'i groj e. Në olane. Ku i vi? Me t'el bajs, ne. Këta. Me t'e pëllitin? Jo, dhe shtë një. Këne, kap me t'el. Po që të bëfë pëlejka me imrana, le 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 ole ole. O mo mo qita ty për ta. Dhe zështë për masën dhe bëbën. Shqybë dhe kjo ollo, që njo për masë ka i bërë. Për vëllohen. Për dhe me i bërë. Me hë? Përvu me hë kur dhenë? Dhe ata shkuj që shka ju qaj për ma? E shkuj të marrë një kësine. Më lese që i mire. Qëra e për ma s'ka ju për shalon që? Koko ja shire, në onë është da. Në zranë këto kërë. Po pret se i mërën. Jo, ma pëndëm, pret. Nes, ja për shumë. Po kështë të të kini gold, a dhe një helikopter... Që shumë e mërën. Po kështë të kini gold, a dhe një helikopter... Që shumë e mërën. Që shumë e mërën. Adem, tuj. Tuj redit. Obisë në alem e ishë. Aje, bëdo kamo shumë. Ne nam do fami. Ty ban. Kto? Ha dele ti bu na sta. Tuj ga. Ke hizo. Volikom. Je ra de hebne hebne. Kot je dio, ne se. Po ja je. E ki rruta të jeti, u e kjo i ljub. Ufa. Ufa. O, kush për gjumë si koli? Ej, ej, first person. Onë e? Hatë të nës një onën. Fëtja raket, vetë i thonë së në qatë helikopter. Smej, së më ka glitch me karakter për vjëri me këtë, në shëtë dëna me bërë e sartë. Drogu e mirë? Rekë e fëtet? Ase li, hajtë së nësës. Di, për te. Shka të... Ata e ka da. Load options. Weather options e porë, të në kjusë njëri. Bezor dhe ma qartë. Të robër, shtë shtë, a mu më konë kejtë. Shë më thonë, kejtë tukë, a që me botë tukën me burë.
Oj, ako ci mi odmę. Da. Oj, da. Oj, da. Kurwa. Mój hinkad na juwę, a mój tylko mój hinkad. To, spak się. Odbij, duchce. Czuję pierdaję. Daję, nie? Jo, jo, hin, hin, këto. Pse më është atje? Po, po, më në shmi. Që ta qëj qëto link. Qëtë? Hin të shkë server të ne ki këto më në shmi. Që për të jashe i vaj. Fak. Në më të allo, fra. O, fak, gafi, gafi, në rapë të qëtë në borë. Që të ka blok kuksës. O, delay. Që hinë? Në shmi. Hin këto këtë këtë janë është. Bëllë të, së kë? Kështë të kërë kërë i? Zdi? Ti ja? Ti qa jelë bërë si ja? Apo? Arrit e bërë në. Unë jam. Mëj. Unë jam rë unë. Oficu po fulli shumë, po puqem. Oficu po fulli shumë, po puqem. Të në altë e vërtë të i peqe. A që falë dio. E omë shenova. Kështë gëllë dio në me me di. Ti besh në nërë tjere? Të dhirë në. Me në marrë një të në kse, madhë? Petë, që shë të? Jeti jam papatë. Që dhe? Lidi papatë, majtë se pja u lezej qëmë të në zënë. Majtë se lezej në se, me në tërdin me lezej. Në me se kjes një. Ebe, a ke bo alja se i ke kom... Mos me bo drohmoni, ha? Aden Limo. Aden Limo. Shë ndrojë karakteri në budoll. Yo. Guys. Sare për kapëtëm. Hey, bro. Për kërë i startë lërë. Hello. Ty vëdash e karakteri në Pina. Yo. Can you take your Rockstar Games account? I need to add you. O anane, s'pë t'ja me bo adhone restart të dilen se mu ka glitch. S'pë m'le migro kjepë. Se përnë që këto unë privat dhe burë? Se në një një privat s'pë dhemi. S'dina. E unë dhej që njërë të dhemi. Dhe shpa? Zorverin ta me kam të rest gejtës. Ma, ka blime se për t'u rikur. Qëta është i idiom që pak se restart të vel? Adhon në dronat bërë dhe start. Adhon në dronat bërë dhe start. Adhon musë në kemë e të. Adhon me i fërnaj që dëni. Ma si e rrë. Se ma qëllë. Se ma qëllë. Jove, së ma qëllë këtë ose. Këtë në kam brishë. Ja, mi. Se për ishte. Ane, ane, le t'jene. Të këshiri sa së uve e këmë se... Nisë në për ma qëta më në shtetë dhe në kështë. Jo, nisë të. Ede, më bëjabë. Ede, më bëjabë. Që këpja u lypa kundë e në t'jam përta dëmë. O, mija. Qa po kërë si mëtë. Qa po kërë si mëtë. A këpi hopa, të haverë. Që të bebi kollë? Yo, you good bro? You good? Qa këga që kjo support stream që e kështë që i datë ndërës të rështë? Dure, ma vesh pak, a me vesh pak edhe mu admin. Oja, buona, i qita gjitha, e di me bu privata? Unë di me bu privata. E di me bu, mos për di me bu. Kombe me mob a! Kombe me mob a! Tok! Dina, dina ndeshtë! Connected, Dina, to connect! Këto e kom drejsh grupin në APA, taj tjetër që në dojnë! Dhe të se bëj, a këtër e kom drejsh! Dje bu në këtër në të bëjt, anë të? A, përja shështë, oke! E në vashë shëpote! Të rovë vashë nga përshë si dule pi online! Qëta është ta që një majtë, a pasi në lej, se më ka glitch. Qëka do është ti admin, a? Që përmë këtë moda, kështë të tenë mësi përmë moda?
Jo, jo, veç tim ka bo, gemitin. Moderator ose dhe bo gemitina? Qëra gënet fëna. Gënitit fëna, që vë kja ta. Hajtë shërë bërë shirtë të me shërë të me se. Vesh le të lojnë në fëkan e sen, le të merë kjo, le të qilë kitë farë. Për qotin. Qa shkem? Qa shkem? Qa shkem? Qa Qa se qita të admini se korën për ma tesh Rockstar Games 7 zë në rrëtë për të shinë Yeah, I'm excited Qa se kje jam t'jogojnë vajta, arra një që këmë ditë Kje që e kam frien të avjogojnë vajta Qa shkjo një ku posa me jemi ku blak, kërë muth Ta është për disa shumë posa Qërë nësë mësë në këpije kejtë, shka ta e farë Жопу лижите? Жопу лижите? Я мочу мусор, мусор гуд. Кошу сейчас стронгая. Сосете яйца у друг друга, пацаны? Сосете яйца у друг друга, пацаны? Таси, шамутер лёль бит пидет. На кик не ать. Don't kick him, please. Not China, no, no, disconnect. Kick you because you kept China. I team with him, kick me, sir. So that's Yaf Nongoy. To make it. Një të podin, të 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 njësi kështë Qashtë është këtë ore Edhe kështë li o pa O bina, këtë ore Një duf me abu kek se Hekin kallë plo pëjke Tani më fënd të por dhe edhe kesh Ja futa kek Ja buna Sete këga Ta fos alt f4 E të ndryq O së ri që kërë në kukli Bodo Bëjt, ka dhe do në privat, po të Allah Shtë në privat, shtë në privat, shtë në privat O të kalmon kodin, leshat Zmon me Bëna move, bëna move në privat në admen o vlaqko Uaj, prejtë, së në kësë në jej Jena Po i zjo, së jena Na së ndorën në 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 Së në keja pa të atë Mira Po të atë Po shkruja e username e vetikosh Rozenë në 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 Që që a, përse që pëllu bëj? Rëma të një bëjnë që bëjnë Po izinim, a rëksa izinim Ule bëne Vëskruja që të dilen, iksim pranë Diskurte, diskurte O jo toni në bodol A Që bë diskurte që të O të një është pëllu, qërë ku kash A Po fashtë një bëjnë bëjtë se dita dhe Iksim pranë, o Iksim pranë Shkruja, shkruja Qashtë të rrë? U është të rrë në këshruja U është të rrë në këshruja qifra vdoh Uaj ljo Qifra ka të revej se ilim bëdh Qe linkur Sen, ka në dzë Nuk e të që ka bëm duke të ko Qashtë të rrë? What the fuck se ka prejt online në mdoke Se po e na pet me? Për një kong të puna të nëzina së qotë Shua një kong? Kon? Rullë e sva survival, në pisi jama Rullë survival, veç pak Dhe lej Qfar kongë bel shreki qaj beli i zibir? Qfar kongë shreki? Qfar kongë shreki? Së ti... Të romanishta? Tu me, si ti shenis kje? Oha Ta princesa të shkë qështë të po Qëtë është e ma gjupë për Që njës bebi, diçka Njës ja, njës oj no Kënjë është është të di Kur ti bëndi kush donation a? Po, qaj e Po, qaj e Po, qaj e
Yo, yo, what's up? Mir po të rinj shtash ti. Po zgjoj në çfarë donation. Po zgjoj në çfarë stop donation. Sa bën me donation PayPal. Kënë që ma invite në server dy tur për një kry. Dhe qatë të bakon që kebe. Që shtojnë Shqipni, që shtojnë anë... Jo, për gjithë pas, që shtojnë anë... Jo, për të Shqipni shtojnë dy tur për një kry, zdi di shka. Do të me po që dur për një kry, a zdi di shka shtë. Ja, që jo, në lë. Ta shvedi, ta shvedi këtë shpreje. Fuck you, what the fuck do you want? Wait, njënë me kom rogë banë. Ku e rogë të dilone o? Na, një tu për temë përëm. Ha, tu gëtë nëmë kërë të bëllë. Akcept të temë. Kja me shirë vetë. Po dhe të prane a akcepte. Po dhe shkruja vetë temën, dy dur për një kry, shkruja që të kip hopën. Dy dur për një kry. Jo, në zbo. Kry dhe të labon. Qa ta? Po, veç kërja 2 dur për një kry, Ed. Kina Robert. Së shqiptor që kjo? Ja, me zhë. Fëmë e zhëjtë, ja. Që kjo Roberto? Aha. Ju të është i kallë me thonë të sto. Tako. Mo vë mo mo atë. Ti beli. A i të beshë të beshë. Ma i të të në mesen. E me shohë të në dirë të i behana ma. Që pas në në një e jë zhubja. Tako. I'm going to go to the hospital. Mërë me këshurë një epizod tjetër. Oa ju, sa adi kërinë monitor 2 që të blokohet anej. E, hina. Qa vojnë, pëse s'pojnë për telefoni? Pëse s'pojnë për telefoni? A ju me... Me mu... A je? Qat? Së kë... E je me këtë lëbë. Gjitë me më të Hine. Të bëj Po sas të shkruj një që atë kështë rapo të bjene këtë. Hajde me nësë dhe të në paska vejta si gjoj, hajde dhe dhe dhe. Arë s'ko li dhe në këfë, për... Të me kine njësë. Hajde merëm. Ta qifë. Hajde merëm. Le parushke në mutës. Roberto. Roberto. Roberto Carlos. Ti sto te. Fortaunch te Roberto. Pra me ja bëj. Social, ja me vaj. Veç ma ka shtjal, ja me vaj. Tanë fran. Pra me ja të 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 Në arë të arë të një tu me ka po... ...sub. Ura, këneri unë në shok.
Të dhe në rëndë. Erjen e së, ju e ke po ajtë të serverin e vetë që kam ush njës. O, qaj e rënisën do gërë ka të sërgo me mu. Qaterenizit në më të tina kam vjetë. Yo, bro, you haven't even sent a friend request. Që një vjetë. Qaj qaj e rënisë e vali. Nashtë e kone o të sëpëdive qaj e kone si gërë. A ti ku shë kushina kombe? Unë kone, one, Erjenizit të... Armaniti, Albine, qale së du ma bo mu o bëte në së këtë. Po edhe orbre. Ne, jam në orbre, së kudi. Së konë orbre. Zdijem dhe vërka vos koldona. O si kam cicat. E që di që kom lu. O, di e di këna lytë me koldona, zdi që kona ja. Ca su al këna lytë. Që jem kona tatë purë që na përshën. O në zarë kila. Që, po se bëtë zarë kila të bërë. Zdijem dhe njërë bi uja përshën. Në korim kom. Hajda, zarë. Në kom shqitë sekundë se me cicat për duhet. Në më orban. Në, në me dis lirë se këna, këna dojlë këtë. Ndonë në lëju. Veç, ka o bërë? Në, këna shlu, me lirë me këtë. Chang's had to refinance. Në, në shlu, për shtatë lirë me. Pa. Atina. Që shpiron? Të marë në, e lirë për pak tërë. Ishtë t'i nërë në vëtë. A ki be, a ki një që është në metë e ura vëpur? A ke po granit? Shkoro, më në qëtë, se në qita më nga i po banjë. Për në me të vëllit. A fe në po njerës të vëllik. A për të me qëta? Ndë ishë të vëllatë të të nërë. Ato me sy që është ma i rinjë, ma i furtit. Ma e qëtu grafë të tiga dilena, a jetë one? E qëtu grafë të tiga të mja? Të ma ditë që të ma ditë që në auto pari i nërë. Ja, mërën e që është ta. Mën dilen, bëjet e bërën, op tjën, bëjet me bërë, shumë grafë. Për të tjën e paske të i për të mirë. Në me të dhe i të pëllur. Vezëm të fajnë në ju. Max. Pak ishti plët kjerë. Të një zë i qa mërë. Mësë me morë në gëzarë i banë kërra. Që hua më në tjerë. Zë në të dhe. Gëzarë ku je? Gjeni morë në e bandë e sartë që dune. Jo se i mështë një zë i pore, si jo bërë në përtesh. Jo më duke të ke një farë, më një rëkstorit. Në nërë i rëksorit. Se me nërë se ti në në kësën, e? Allah, ishë unë i po. Që këtu që thëj ka e al... E rione. Që të këtë kanë këtu... Jë... Gjithu për një ty, e këtu... IP jatë të këtë. Këtë arë e dhe të të të. Se ti e... Hanë nëvesh... Rruj e këma të fanë më të... Më të qiti. Që më qiti. Kam bo po kip. Kam bo po kip. Veshë e rëzë. Ashtë ashtë ima. Shpëto që kanë janë në duë kërtë. Hajtë tëngë. Hajtë tëngë. Hajtë tëngë të. Ta që. Dhe i këtë? Hmm? Vete avë dhe në i... Vete avë dhe në i... Përna. A hi mpa? Your son, James. Hajtë. Më në përla. Kom në duë dhe që dhe. Shkruje dhe që për jenë. Da, po i nam Fortnite që le mord. Drejame, leja të i fërën e sa. Drejame, në fëtë. Ta mod for fun heqja, Fortnite. Plus, u edhe në dhe kjetë që të hinë ma shumë bejta. Jo, po nuk e din Fortnite ja. Veç një aktorin me pos online edhe me hin Fortnite, ta s'loj me hin. Unë me. Të qëri këto? Veç, veç, pra ka openi një aktorin edhe bravo me hin Fortnite, këshyra për tërë. Veç edhe të... Që dy ditë të ngu për nga. Nuk ka fshi vejlë për, aja dhe...
U ka hapsi ja jelë dhe il për aqë shke. Së ma vërë aqë. Ty ure live ja. Që ta është e forë që kësh kanë dorë. Kë, në të sego. Lina hape të takë shkëri. Në në thashë më së kanë qitë mu të sepë këta. Ko, ko, na e kemë. Që e keni, po thashë më se i kanë qitë, përshaj të këshuri qëfare e. Hina. Pre posh live. Dhe thashë shqiptohë për ka e të këshuri. Këta tje sigur dhe kanë bo mi u të këtarë. Dhe shkollë. Ja se kam po, për t'ket e kanë tona t'i sport. 10 a 10, 300 qarës dhe t'pëtëm. Qarës dhe. Dojra pas kanë krizë që. Na dhej kam 5 të ona, se dhej në gjosht të ona na nuk flenë. Në vorë fort në ojtë në me, atër e konoj mira ma e kam prirë. E kam po si lejt për thmi. E e furfëmë. Oke. Në një parë kinezi. Qësh kinezi? Njoje kamerë kineza? Qështu e kamerë meti? Kë, një, një, tre... Më su me fajo minë, fajo. Në rogo për që u konë. Në rogo për që u konë. Përfora këm dhume shë një parë kinezi, për ta shë të di. Ama... Për mëse një qesa së në vojnë me të kime. Ajë me këtë arvan i ty që sësë në këtë. Hina në. Hajde, dilem. Këtë arvin në një arvë. A, qëti, qëti të. Turen, a kështë turen, a që në turen kjo rëbër të kallu o si dollë. Më e përdo shtë të bëj. Po me di kopu në dhe kërë. Shkëta, kopu në rëmë të. Shkëta. O, që hini me rëgë, e? Bëne, lef, bëne, kësë, kësë, kësë. O diem, kësë pitan një vëndë e më format që të mirage. Kuj? Mirage, e nëjësit, e nëllë të ndës janë. O ne. Shka njërëm, kuj dëmë të lëmë. Ima është të shkërë, tëjmë është. Ama është të lua, bësha është po gjështë, me gjështë të këtë lështë. Qështë të këtë lujtë a fortë në struëtë. Po së lujtë, po së koma është. Të e thypa. Ua, ju, are, no, hëtë, se vetë sa henëm. Ush me gjithë stikë burë. Hajë, që jam në fërën. E i furë për gjithë stikë? E i furë për gjithë stikë? E i furë për gjithë stikë? E jarë, kom shku kum lutë në sëne me gjithë stikë. Gjithë një gjithë komposën, kështë një shpe kum lutë për taj në kompjuter. Që të bo, re. Banëm lider. Ja, ja, ja. Ja, ja, ja. Që t'i s'kënët njërë shimton? Ko shëm? S'kina që ti? A këm bu? Bërë edhe që t'i s'kënët. Më të në trebi që pak të fajnë. Qështë është? Dillë edhe që maj maj. Që t'bole në pas ka bleke me njerë. Në shënë, dhe shka s'kënë eko? Në të qenë në këtë. Oh, o që këllë trupirë që të. Ja, e kanë prishë. Që që të në të rëmë shopë. Që është vëndër skinin. Dhe mash me lovët. Dhe i dhe. Dhe mash me lovët. Të fanë muzikën. E këmë nënë muzikën, e. Që po mu një zonë mua, i hulla i trosh, a ka një vetën. I hull. Që po mika në live. Këkë. Këvo, në vronë që të mime i ka. Këvo. Pas në arruma për e këra dhe dillon i s'kallë zënë e që. Edhe kër e bënë mutën pa një më t'kallë zume me lëshu shurin, a? Në që ujëm. Shpaki.
Man choose prudent, you know. Çavaş yapmış olsa bile sana ya da şey ya da. Meşhur şu öyle. Şu an popi. Hatta sayıdım şu öyle söyleşim bra. Ha bu da okey. Ayo Naz, if you're in a thing, fucking type. Evet, ma beşe. Ma beşe. If you're in the chat, fucking type, you dumbass. Beşe, beşe. And I can build computer to the limit. Should we build that? That's what's going to be. Yeah. Just come and make some of a build here, Leo. But it's just a bad. We should have to shoot this off with the tip of the yard. Can't get all. Oj, kučka. Oj, ten se ta... Kata os... Ne uve si bíza. Je rešil to mas prepore. Getuar kucka. Na se nastavi špakli na kuna tajna, pa džu mani vina. Ne da kata opa, pa je to. Že prvná tri pomalo se, že ti sa asim da. Dupi kata os, dvi vas ingra oso. Che tu dici? Tu hai davvero aperto, capo, vedi? Che è tutto? Tutte nasi e muci. Che tu ho perso? Free money for all, se no? Cortino di ok, per cuore. Perché vado un amet di ciuscio fallito. Che tu hai mai morato di sveglio, te mi c'è smai. Vada, ten rockstar in ogni rockstar. Chi ha mai no? Anne tüh, Allah blokka et aksiyonu. Yana onun tam. Ah. Cepa kes var. Ya, ben de o açıp kamer buldum. Açık doğru ya. Cüste bu hakim kamera. Nasıl yiyecek? Hani metafi ya çıkaç var istiyor. Kumdu mu tam? İstiyor mu? My God. That's when I caught. Madonna, mi è uscito una morte di questo. Lewis, carina te. Come? Due euro, ci hanno tutte droga ne ho sto. Gel. Leo. Eh? So chi ti vuoi? Sardena. Sto dentro me ci sono i delay in cake. Sono le sti. Una nuova seconda delay in cake. E come un lume. Mi via fra i cake. Catardo, se c'è una cosa su me. Non ho nessuno, non so come è buono a te. Ci buona pic, porco, per c'è stico, va. Accese. C'è stato. Non avete me le stegno, lui sti ne per bravo. Chi che se... No, poi è lui, mi ha delato. Adesso ci teniamo. Qui è metà stato ormai, sta nel fuoco. O, mi dobbiamo a te orde. Per... Soj chi? Skrëm shumë. Asi një rëzim. Ta vëtë dhe kote. Së priku që. Qysh më rësh... E qysh më rësh... Pasaj rëzim. Një rëzim. A për dhe u lorë të të shërë. Bëdova një. Mosë në thujë edhe që ke kleqa pet. Ose di bebive. Ku o be? Ku jenë? Mërës person. Se kovita. Do pozaj të ta shullo. Ta më kësha. Qa të mëni ma? Qe këta? Qe këta? Ma si ti kërde ta më qe këta. Op, op!
Ah, s'pomenuo sam gdje to je bilo. A čije mu te? Čekate? Etaž Matík je čím vítec. Jo, sup Matík. Edi, edi. Afat njone, je kouter vl Matík. Jena, jsem asi surok Matík. Në kjo veç 47, 25 piki këna bo. Nese, veç anë gati 25 piki këm bo. Vet. Në kësë në që vonë. Tornamenti duë. Kontrolarim këtë. Këtar? Hej. Hej, apo mnine? Hej, po që tash kruqa këllesh? Aso në s'nisha? Po që të pas? Po që të nisha, ma, mja fullë së veli. Ja, bona stay on, bës, this last game, and dësim, amin të antash një, o go play a game këtë opa. A, e të shkaj. Dhe, bax. O, këtë arë? Ja, bona. Asë në ljojës, po e ka për mjë. Së më njerë? Së të fullë. Në gajë këmë e qitë një gafurë të në ura. Če je blu pampa, če se je blu tak pe mare. O, blu taktikal, blu pamp, kje je? Глэшем люди. О, мканил. Маусы с этой амэйме пордоре. Пе пордоре маусы нам окшто с мэйме по ресет на рот. А. A ma sa? Proprve mausen. Šta je to? Je, ti kaš subin. Jo, ne se nonjen. Nështë të isë ashtë të bërë, për ashtë të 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 të. Këtë orë vlasë për di që asë për fëllë. Në për së fërë vëjë. A këtë orë fëllë, vëllë, fëllë, mësë të të imit gëja. Për së vëqim. Hadë që të në gëdë, resë. Oj, Luna, pat për të mështë, kështë që rëmë pasim. Në të e këtë.
by mine. Come on, see. Just come glitch. Perciò da me. Faccio questi good work from day. Sono mie perdure se cambio tu, se cambio te. Që s'ke knejnë adhë të lu? Të faqë. Po të mamë, të faqë, që më thamë, që është një. Që më thamë në lu. Ti sa për gjithtek ashtë. Unë e meni me të të me gjithtek së një të rejshë të luj. Po është të të lejshë. Qysh me bluetooth as qysh? O, me bluetooth dhe kështë të qysh dush, në kom lidhë në kobëll. Ose kam kobull, dhe ashtu i kobull në këmë të rëmatë. Ua. Tronë. Qërë që është të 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 Nu, ta. Am abidit. Mere scoare. Am asfalt. Mamă. Am zis mic pompă. Mum cartier. Am luat flopper, ha. Taș menen ce na ico. Aș că ne-am cartel. Cum stai? Sedi. Ku është taj? Sënalt, ku ke build? Sënalt, ku ke build e i tine? Qate? Qate, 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 detorë të në! Të të? Dhe e, dhe është mojë, mojë pak, dhe të. Dhe veta jenë. E që së në havë më dit? Për funi, për funi! Për funi! Të të? Ti je pos. Kaj ište ni non tvoj. Štere od njih. Jero ga treba se štad? Co ty lego? Ček ta, ček ta. Co by byl kabel za ane? To je kapun. Kapun. Já kdo mi to vložil, to je pat nímet. Kapun. A skalja? Po, ta shëvlo marrë ta me mërë, s'kollin, të i. Qështë në të është alim? Ta, më rrëk. Opa. Qka vë? Osta një ishtë i gjëllit të shëtë në mosë. Nëk, o! Së konë, bebirë? Së konë, së kjo konë. Ja besë së konë. Ja besë o konë. Sko drua. A sko druglas. Drua ki? Që me të ki? Druka më përshen. Për që që të konë qëverë? Se tërë edhe dykën. Vëse për i të në. Vëse që të lejë pëllujna me i gëto apeta? Që këta pusht, që këtë pusht? Po e një këtë? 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 Po e një këtë?
titullin. Ah. Në shifje. Uff, headshot. Keni të headshot. Këqëre që tash në live stream. Një ta headshot me këm një. Ta shë posh. Për mafta. Am shakur jam në kësene lujene. Se hopi ka ty të se. Je, 30 të gjithë. Marruke? Player. Ale shto kilo ashpet. A përshet që ato kusht me metale me... Asene, dru. Qa, bje pyrë qa... Shka qa tina. Së sëll është. Po. Qa është, qa ti mide qa nuk kam e snap. Qa po unë blokon muse, muse me. E prisha pusht? Tane? Pusht roa? Qo që e mitë është që kamu dhe mishto? A me ve bigat një arrobo? Veç bigat, edhe flopera. Edhe flopera. I ma është rosta me kita për një. A ma në brek? Advina, hençte, hençte. Ma është to që dëmë. Që ishë në 3 biga dhe... Jo, edhe 2 biga i kam. Hadi bjeshte. Që ata kukku? Që ata më është më nuk në një? Shkira, vë dëmë i për shkyrë është. Shkira, vë dëmë i për shkyrë është. Më një kanë ko? Rëj, rëj, mësë një hej, mësë një hej! Po, më në më një... Të me që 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 hi në që... Po, edhe që të dohet për nëmë të mundë. Dhe i ka. Në mi këto. Dita. Pa shield. Pa shield kesh. Që bëj. Lea titullin që është Lea. Ski kur farë full nail është. Ja. A ma shrejte? Po tash në uva të varë. Që ki shrejte? Në qatë. Po burga shu general. Në gejtoj me marrë po orë dhe vijet. Se po ta po ma po subscribe se u jepi. O një zetë, pa shalën del që i këto. Vladicin. Që në zetë të ne. U vetë në zetë është ta që ja. Po t'u koma me për se ta kontaj të registroj bëgjë start. Po su po si mire se s'ta s'kome. Të ki full access.
Kodidule.com. Bye.
dhe kë ka salu mre. Dhe pashri si jam ka më qërtë. Ose hine, Fortnite, shku në ketë, jumë. Një Fortnite e ti. Ka më opi të dhe vita, rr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 
kanë kriju se dojnë. Gotoja që shtabja. Shtabtarë po, që shtabja të është të kikët. Finale dhe la. Ende. Sa vet a jem bën live, se s'përdeve do njene. Sa vet a jem live? Nuk është di. Këtina. Sa vet a i kollaj? Otër. Ko? Të full kjo? Për të full, jem. Hinga be mamma mia. Trampaja qi. Ishte numa 500. Hajde vlo sa admin është me t'mi. Ja, se lanë, ollo, si kja pak sas, do t'mi ndrysht njësë t'inqa. Vete, hintone, dhjone, atka si t'one pëndohë. Ajmë t'te. Pëlletin kënë kallë tjetër o dhëso së pashtë të së në shtri. Falë, falë, vëllë, falë. A jem të da? Në shdi. Unë me lejdi. Aja, po se. Ti e qurë në banja. Në gjuki, në gjuki, më pëqi, pëqi. Qëta është ti? Mane qarë se u shveqaj për lash.
Leş Barkas'ta çeşitliyorum Kaonyon'u. Cuma Sümer katılma ne? İpa bu dolu. Patok var da şart. Başarı bu. Sümer. Çüşkən deyil ama bu boyu var. Ne iş var? Ya lol. Bu ne var? Ah. Bir çıktı. Evet. Ne var? Evet. Vecmë ndolim për toalet në ekran. Të ma bët i qëva fëtët. I këshu janë e. Ku i e gëtar kori? Që në ljojë, të ku i e? Te ku i e? A kështu i për përna, ku i e? O si kumështi qicat, a te a i kështi? Hona pa. Çka po thot te? Çetri uri. Teoria. Nëse ka tërë live-a. Po sho, mos na ka fond dolla. Ku je te stars? Të gjithë se pëllë? Që në që tjarë? Unë mytë, unë e friturëpore të mytë. A të në pora a jë, ti? Rru. Jo, jo, mështë jepë, mështë jepë, sëpë, sëpë. Oke, po pakë që shtu apë, din. Sa me mor me vejti? Get it. Që t'asht i hypë. Shkrujti me t'asht, të në t'asht i në këtaks. Të në t'asht i ti, fëll me t'asht. Me këmbre me fëll. Me shtoh, që morani. Ja, ma mundi jo vish milion me rapore dhe me dola fëko. Pam. Sve apo i qashtu me dyur vetit. Ja, me qfar të me lorë në fëko të bojnë kek, a më kështër më dhe me bo drap në ajet. Njuki, njuki. Poqin, poqin. Qa po të dhe dhirem? Ha? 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 Asë që jatë nuk është ta për mes. Ua, të dhe kolla, që alë bërë dhe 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 Vem tem que te saber? Olha, tia, não vou. Posso que não é a porra, cheira.
Party gibi şey yani Allah. Ateş kaç? Ateş kaç? Şuna Porsche kaldı. Haç kaç tane evine? Tak un şey at mı atır koş çünkü. Bunu onu duydum. Kaç şey yapmam ben. Ha, bu da para var. Ha. Ne oldu lan? Fine bak ya. Why did it? Why the loss? Pressure, missione. Çıka? Pressure, missione. Pressure, kal ya. Pressure. Wap, hide of loss, someone is more than that. Če to ostaje še te raketa. Čime nam se še tako? Kočaj, najr. A tja prišli misijoni bir. Dejki. Kaj je tam? Čo ti ja? Skončil je tmar. Švejt. Hajde vloti to ven. Len. Ljubo na ni milijon. Why the loss is to you now? Oh, Rockstar error. Error. Saga Bob is a cool. I did that. Saga Bob is a poor guitar. Hey, Debo. Das schief schon noch ein Sitz. Da fuss RPG Chong. RPG kommt noch schon mal. Das war mein Rock. Mini Kun, was ist für mich das Spiel? Şöyle çarptı. Fuck. Dur, minigun hindi.
Qa ka are pëtën ti? E dikun. A pëtën të mës, se të mës? Dikun që është për thejnë. Mës? Ja, trab. Ja, trab. Traj po shmaj. Tia. Jo të e polici pakajt. Mobil, jo, jo. Ju kleftoj me sta. Haha, po të mpore. Ama nonë për 24 orë t'i jepi. Fly, mos e po fly, mos e po. Mos e po fly, se kje, se po fëtëra. Do i pëtë me rohë. Tashtë me rohë, tarë tuhë këtë. Ha, në mire. O, më glitch, o, më glitch. Ja, bëse s'vina në i. A, të të pak, pa. Këtë pjesë e të lëmë në këtë. A, bërë një nëjë. Mështë i edhe forë, mështë bërë në këtë. Po tre. Pip pops, pips, no thing. Ось пошли, кешна дошли. Там фасило спаба, інзин, Me vlogë, si po preki dhe shka ta shumë qenë dhe sot. Qa për shep? Aglish ve Dilan? Si po preki në shumë për qenë dhe sot. A, to, birë s'ti më të adresu. Kuma të shkërë, nështë të shkërë dhenë? Kërë? Ku, ku, ku... Kërë është, në të kanë, që më shëmë e ndërës. Mirë,
Ose dikur ku kon kje me rëtin. Kërësë në që? Ajde e postrimin, që me bus. Ua, shkej, shkej, jam, qi. Falou, VIP! Me leftej me pëllit skarës u mabde. Që të është më sërët? Dylan apo mnin? O Dylan. Apo mnin e? Po, kësa veç pak. Po, ty, që po tamë? Nesë, po të njëm. A, që s'po full shëm? S'po njërë? O, shumë pas kone, se shumë pas kone, se më shumë pas një në kejtë ati. Ok, hajtë për qësash? A, bëtë, a, bëtë.
So we take all? 3. Si, takosh. Shumë kem po. Portazin. A boba edhe stosh, pasha. Që t'ju dhamë pëllë pëllë, në me për burët. Shumë i bërë. Unë që dhe... Që e vajti kje? Kosh? Te kësh pa pasa që? Po bë edhe mund shtini me një fara apartament. A jenë të beto e? Qëtë? Da më shfarti dola me njerë. A më nga të shtojem. Qëta si shtin? Vana pa. E kësh kërë. Bili live. Petar. Fal dhe Dilan. Ane? Ane veç thuj ork, o khut. Petar. Fal. Fal. Ak. Konja. Konja. Deves thuj ak. Veç thuj ak. Veç thuj ak. Njar Allah, ju. Ju be pa fal qabë njar. Veç thuj ak. Po jo, s'pa më vëshat, që s'e palit. Mo më t'ka po më shikoj në apartment tonë. Se qa bobe? Jo, veçta. Se më thonë natë. Ta dhe njave pas ka qitë. Merë. Albo esë. Pasë më të vëllë. Jënë të vëllë. Dhe pak.
Alo. Po njës se një mob tjetër ollo se qëtës po përtej kanal, diqka ollo. Po dojnë, apë dhe ndër. Na bojmë. E të të në një. Asë se eksi këtë online. A gëtar. O Dilan. Fel. Më gëtër. Hajda e dhejnë, Allah. E ka t'ja mëne se mërë qume. Mërë së për. Mas fucking time. Hi, number one. Hi, I'm Tete. Oh. Z. Apa rencana? Marum. Kita berlas. Besok. Qëka the? Shumë pak për njësë që the.
Брат, я буду им ходить, дропишь. Эй, эй, я свитрю, брат. На полной руке. Вот и новый пора на блок. О, пиза, ты сигурд пошить. Aha, jako cimo, tren. Pop, co się patałem, len? Cze? Troll options? Freeze, ale fire loop. Hadi. Tak, jadno. Mytum, mytum. V dole vaj koči. Sobě. Se me se gotr na mít. A mít mo? A mít mo? Po vetom, je čekaj kočic. Gönüllüyorsun. Ay pizza böceği nasıl kaldıktı moda. Çayır. Kaçtıksın ha. Çöbe de gaz önce. Va ben mutren. Ama la la be. Venue new 3. Vay be. Ich mach's im Garten offline. Hinter den hier, spät. Your son, James. He's a good kid. A good kid? A good kid. Why? Does he help the fucking poor? No. He sits on his ass all day. Smoking dope and jerking off while he plays that fucking game. If that's our standard for goodness, no wonder this country's screwed. And what about you? How you doing, brother? Ten answer, bro. Abir. Hi. Ten answer, bro. Theater. Tohiyamullah. Hey. I don't have the advantages that kid has. By the time I was his age, I'd already been in prison twice. I robbed banks. I ran whores, smuggled dope. And you consider them achievements? These were the opportunities I had. At least I took them. And where did these opportunities get you, Michael? They got me right fucking here. The end of the road. Kazan Kurtan. Ahine. Stuck talking to you because no one else gives a shit. Oh, I'm living a dream, baby. And that dream is fucked. It is fucked. That's from Lena's me. Hij is al aan de start. Startte dit met mijn handen. Get up, my bun. Daar komt je voor een request. Doe je voor een bepaald moment aan mij. Hentje. Game invite accept. And I click over. Smolian Pasha on, which offline. Dobra, wyjście.
Kush it takes your live in there? Yeah. I take your live in there? Yeah. Hinat etim dökat. Bu. Arrız atı. Çamaklı glitch box'da simlemeyit. Yönüktüm glitch. Şuradan bulmuşa. Antu etmir. Nale? Ha bu tuas nal kal. Te kuruşma şükür bir. Yer başka nata çıkı. Aşpak. Weapon. I have range castle. Hen, mob bir masa mı? Musimar. Tutun morke bu da. Ne çıkan pet sana. Hiç bak teşekkür ettin chat. Zgapo me gjuj se pa shalon Qkili Mu Sidin Hitom gjith mu Do është me tip n'ker A ta qip Qa veç për pare tërë Po shkaj t'i gosht tjetër anë Qa ta njërës që dojn Obe? Pore tru, pas të pëtas shiat non! Si mor? Mësë mëtë se përmet as shiat non. Pa mësë mëtë se pore për drëpi! Ata ku një këtë arra edhe që të të lëftoj në bil pak të me qëta Rapid fire, fire ammo Edhe explosion A po, a që shto pëtën e me shku? A një vështë ta dine që këne me Të ka ardhë puna keq Në është këtë kallëzaj që puna keq Hadi të në merën bir
Mara ne kar shvet. Sat le sat na mara. Të është për të i. Së të në kërkojë, së të dillë. Me i pëtë të që kërë jam sënë të misën. A bërë, a ta qëtë ty që shte? E shpët. A pëtan qëtë këto? Ditën e ndrume? Ja. Ty s'ta që? Në s'ty ta qëtë. Bizarre the graphic at my mind. So, okay, Leone. You Leone, but Leone, Leone. I'm Bruno. Just going to discard that our master spawning. Just spawning now. Që e mi thonë le djënë, ku e ju? Hajde mre. Hajde. Qka? Së për një është mirë. Ka këmë bo... Pasë të bëte. Enabled. Pre të i pibir. Edhe që ato e këtë funde. Le të pojnë. Pesh pak, pesh pak, pesh pak. Tha subscribe, 5 vejta, 6 vejta i një më këshirë. Whoever's watching, that's right. Type in the chat.
So so why bought anese date anese non? Anese so. Nuk do të të tejtë në dohë. Ma shumë kakara, anës të shtatë. A po më një sa famirë? O, po, be vlotë të thanëm, po. Një vetis për thanë. Unë takon që këtë onë, da? Ja, o sami. E të më këtë që këtë onë. Ja, ja, ha sami për gjinë. Se? Se? Jo, veç. Hajde birë, marë, nëse prejtë. Po si ma se server të te. Më qitim, qitim. Gjoj, në mblajnë jam. Hajde të jam jesë, pak vetë, ako. Nëmë dhejtë. Tremë dhe të vetë. Unë e përna vinë ma shumë. Ma është të qëve. Më qitë edhe mua, apet më qitë. Unë janë në sasë të tëja. Jo më qitë. Jo më qitë. Hajëm të të athu. Si gërë që mund qitë njërë ta në mështinë. Jo, apetëm që apetë vesh mund qitë. Sashtë? Vesh mund qatë e. Tabe ka mëse ke mord banë të banë me pasë marë më këshit belli e kejt. Shove që në gong. Mikse në. Në të sëpët dhe të me që. Ku në të sëpë? Vëshkruja, music. Music e kam, edhe atë botin e kam. Po pa më vëshkruja, ta është të play, music, në të sëpë. Vesh në të sëpë, a? Kërë se në copyright. Se shkje vlo? Ti thë në të sëpë? Në CP. Ja, veç të topë e së bërë. Merë link në YouTube, beta në e bërë. Amor, në CP dhe të më fa. Serveri, ma pojnë të janë? Ale morën që dë njerë, ta një nga ma vonë. Jo ma vonë si.
Po jeni, gëtarin të jemi. Dulgetore për me hita jam jam lëgët. Rëjë, së ta shive në nëmë. Kam remel shru. Sot kanë meta vlati. Supportet kanë meta. Këtar bira hinë të në. I'm gonna fucking lose it!
Ama se dhe qëto del edhe haj qka. Kashme. E të jam një. Po thët kë ledion jam, kë qajleti jam jep edhe ma shumë pare. Se tha edhe 500,000 kanë metë se e kum ble ofisin. Posha alon. Këta shte bleti, këta ne ajde të na. Posha alon, mazi se shqiptori këke. Po vedi mazi se shqiptori këke, kur pivi ka pare. A. Le ben ta shë qojnë të na. Ju që në e sanë të ledi për kryto të ndimë dhe shtë të gjumë e minikantë. Dej, pej nesër të... Në shku me... Bedhe më kryto më dhamë. Jo. Kryto më dhamë të vesh minikantë, minikantë, minikantë. A jam të te? Një, mosë pësë. A te kak në? Rada, ja, a ti për maqet me a qu invite? Po që e ade? A si jete me mua? Nade? A i me atote? Me mugi. Qërti për qërti? Qërti për qërti? Hajde o led. Hajde o led. Hen. Hen. Ne, a si bën gjojnë atia? Qërna për invite? Qërre, ta qërva invite? Nalë të dilën stafë të lojnë kejtë, shko qa dhe. Gjuna pak për që. Nesër pro, nesër live hinë. Penolli. Hinë se na penolli lojve në në. Nalë, nalë, hajtë. Penolli?